ndjef mirë se shmaksi për çdo nën. Një nga detyrat e efektiveve të policisë së shtetit është gjetja e fëmijëve të humbur. Një rast i djalit 7 vjeçar, i cili është larguar nga shkolla, i vë ata në lëvizje. Ndërsa nëpërmjet kamerave të trupit dhe intervistave me efektivë të përfshirë, ju tregojmë rrjedhën reale të kësaj historie. Në segmentin e dytë të emisionit 112, do të përqendrohemi te lëkundja më e fortë sismike që ka prekur Tiranën në vitet e fundit, ajo e 21 shtatorit 2019. Viti i ri shkollor nuk ka shumë që ka nisur dhe vëmendje patrullave të policisë është përqendruar edhe tek siguria e nxënësve të shkollave. Duke se gjithçka po kalon pa probleme, por jo për shumë. Në salën operative të drejtorisë së policisë Tiranë vjen një telefonat shqetësuese. Baba e një fëmije 7 vjeçar kërkon ndihmën e policisë sepse nuk po gjen dot të birin në shkollë. Policia është te Tiranë në fundi maj. Po si kalon? Mirë, po. Kam pas qënën të shkolla një dhe më në tavë i të një me mund dhe të gjithë të finë nga unë fije mund. Si, kam të rando? Pa zotë në një mund e të nga unë fije të të dhe. Mi përja të dhe cili patru, fa është të këmë patruën. Normaliteti ndryshon. Vëmendje efektiveve kalon në gjetjen e këtij fëmije, ndërsa një patrull niset drejt shkollës në zonën e kombinatit, aty ku prindërit e voglushit presin ankth. Alo? Të drejtë përshëndetje, jemi patrulla e policisë. Ok, për 2 minuta jam unë. Me të mbritur tek shkolla, efektivët marrin të dhënat e fëmijës, si ishte veshur, tiparet dalluese dhe informuan më shumë për rastin. Sa më shumë informacion që mblidhet, aq më shumë rritet mundësia për ta gjetur sa më shpejt djalin. Ka qenë në shkollë. Ne marrëm një sekretë dhe marrëm 11 qëre. Në orën 11 ka qenë në prindit. Dutë borë. Po, në më gëmë për të dhënat e mbledhura nga prindrit e fëmijës së humbur u shpërndahen përmes radios të gjitha shërbimeve të policisë. Është larguar nga shkolla në kombinat. Një fëmijë 7 vjeç me syze optike, pantallona blu, bluzë të bardhë. Kontaktin e parë morëm me babain e fëmijës, i cili ishte i shqetësuar, ishte në ankth. Na përshkoi më aq mundësi sa kishte në ato momente, situatën në cilin kishte ndodhur gjithçka. Kishte lënë fëmijën rreth orës 8 pa qerek në shkollë dhe vjen në 11:30 dhe nuk e gjen më. Të gjendur në një situatë të tillë, kemi vepruar në mënyrën më të shpejtë mundshëm, mlodhëm informacion, po dinim një pistë të saktë ku ta kërkonim. Kemi dalë bashkë me prindin dhe kemi patrulluar në zonë. Policia nis patrullimet në zonë. Po të nisim drejt shtëpisë, ka ne jem kam këtu ejë. Hajde me dalim mirë bashkë, hajde dalim mirë. Vidh me këtë, se më këmë për e kjene. Rima të zonjë me ty. Po. Në reponisë. Hajde dit me, dit me. Thank you.
Minutat kalojnë dhe ende nuk ka asnjë shenjë të 7 vjeçarit. Tensioni tek prindërit rritet ndërsa mamaja e vogëlushit nuk mund të përmbahet dot dhe qan. Bashkë me ne vjen dhe jema e fëmijës, një zonjë cilën nuk gjej fjalë ta përshkruaj. Mundoj të ruante të qetësin, por lotët e saj rrithnin. Minutat bëhen një orë dhe angsti tashmë është i rritur dhe për efektivët e policisë, të cilët edhe ata prindër e kuptojnë shumë mirë çfarë përjetojnë prindrit e këtij voglushi. Vjeçari është larguar i vetëm pas përfundimit të orës mësimore dhe ka dalë nga ambientet e shkollës i pashoqëruar. Është një fëmijë i vogël, a e keni parë një fëmijë i vogël të qaja? Ja. Sa klasë e jeni? Kur ke dalë nga shkolla? Kur ke dalë? I pa në i fmi këtej për klasës parë, bërësa duke qara të shurja. Patrullimet vjojnë, por ende pa rezultat. Një orë nga zhduke e fëmijës dhe tensioni tashmë është i lartë. Fund në salën operative vjen një telefonat që jep shpresa për mirë. Një zotëri ka gjetur një fëmijë të vogël në zonën e Kodrës së Diellit, pak më larg se zona e kombinatit. Policiteti asnjë moment. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kam gjetur një djalë tranzit malorën, tranzit tunelin e Kodrës së Diellit. I shumë kras parë është. Mbet një sekond aty se do të thotë policia, do njoftoj ndërkohë të tjatin. Thirrja u jepet më njëherë shërbimit të komisariatit nr. 6, me të cilët ishin prindrit dhe një patrulle të komisariatit nr. 1 që mbulon zonën. Pas një ore morëm një njoftim tjetër nga sala operative që fëmia ishte gjetur nga një qytetar në rrugën Shkëlqim Fusha. Në koordinim veprimesh me sallën e parkës, na u dha informacion që është gjetur një fëmijë tek liçeni Sat. Në afërsi të një marketi. Me njëherë për të verifikuar informacionin, kemi vajtur atje. Gjatë gjithë kohës ishte babai i fëmijës me ne, i cili ishte në angst, kishte frikë, duke qenë prind, kuptoja dhe frikën, ndjeja dhe çdo angst të atij personi. Kishte humbur fëmijën në klasë të parë, ishte 6-7 vjeç. Dhe thirrjet ati na kërkon të ndim për të gjetur. Munduam bëni maksimumin, por deri në moment që ne vajtëm atje nuk kishim asnjë siguri. Ndonë se kjo telefonat gjalloron prindrit, ende angthi nuk ka mbaruar. A është ky voglushi gjetur ai që po kërkon policia apo është një tjetër? Operatorët e 112-s interesohen më shumë për të marrë të dhëna nga telefonuesi, ndërsa patrullat afrohen tek zona e raportuar. Ke sa një gjithë kodrën e bjëllit të marketi që të shapur, po. Sa një gjithë të njëllit. Patrulla e komisariatit nr. 1 tashmë sapo mbri në zonë dhe takon personin që kishte gjetur djalin dhe kishte njoftuar policinë. Alo, përshëndetje. Patrulla e policisë, jemi tuk e Big Marketi, jemi në ku jeni, lutëm? Që del ke, këna më kalimi atë poshtë. Erdëm. Kako i zotëri? Përshëndetje, si jeni? Faleminderit. Mina nga Mashtipa, ata të prindin po thonë janë ke tregu elektrik. Komunikova me. Jam.
Vogëlushi është i ulur në një nga stolat ndërsa qëndroni trëmbur pas gjithë kësaj që ka përjetuar. Ai përshtatet për shkrimin të fëmijës së humbur, ndërsa efektivët e pyesin për emrin dhe përgjigje e ti shliron. Ky është fëmija që për mbi një orë ka vënë në lëvizje të gjithë policinë e Tiranës, por tashmë u gjend. Teksta efektivët e parë që kishin shkuar në zonë por qëndronin me vogëlushin, pak momente më pas vjen dhe patrulla tjetër e policisë ku ishin dhe prindrit e tij. Pas pak momentesh vjen nëna edhe babai i tij, u afruan tek fëmia duke qarë dhe mua më shpëtuan lot gëzimi, pasi unë jam nën vetë edhe kuptoj vimbjen që mund ndjente ajo nën. Po ishte edhe gëzim gjithashtu. Kemi vajtur aty dhe kemi parë fëmijën i cili sa po kemi zbritur nga makina ka rendur me vratë. Drejtësim e se... Special nuk ka, dhe më tështë. Këto pamje nuk ka nevojë për koment. Janë momente gëzimi si nga prindrit, por dhe nga efektivët e policisë, të cilët nuk mbajnë dot as lotët ndërsa vogëlushi u bashkua me nënën e tij. Këto raste që janë me fund të lumtur na motivojnë më shumë për detyrën që kemi. Ishte emocion, ishte kënaqësi për punën që ne bëm. Ishte pjesa më e bukur, ishte shpërblimi më i madh i punës tonë. Është e shtunë, Tirana duket e qetë, shumë e qetë. Një tërmet i fort me magnitud 5.8 ka tundur Tiranën, ndërsa epiqendra është në Adriatik. Hera e parë në shumë vite që Tirana nuk përjeton një ngjarje të tillë, ndërsa është e qartë tashmë se pasdita nuk do të ketë fund. Salla operative e policisë gumëzhin nga telefonatat. Ja, te Tiranë, si mund të ndihmojmë?
Në katër na shemi tërmet i shtëpinë, na shemi tërmet i shtëpinë. Ne ka shemi gratë shtëpisë, më thon drejtë. Shpëtu ka lëmoj të janë sipër, pak në zotë të njerëz. Policia është e Tiranës, mund të ndihmojmë. Të ka shemi tërmet i shtëpi, çfarë ndodhi më? Kush i ky zot më shpëtu vetëm njerëzit, paktën. Policia është e Tiranës, mund të ndihmojmë? Alo. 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 Po. Më thuaj. Jam një banor i Paskuqanit dhe nga tërmeti kërkujnim që ma plas shpia, ma qatë dive në shpia dhe kam frit më rri. A ti kim te ojo? Ne të mojë nga për shumë të nga. Gjo, gjo, ro. Edhe ju ashtë një barë një më një me ka probleme një më hëtë. Të gjithë efektivët e policisë me patrulla marrin urdhën të përqendrohen pranë banorëve të prekur nga goditja e tërmetit, ndërsa priten pas goditje të tjera. Eklipsi u zotë të gjojë 52-52 jam. Eklipsi 53-90. Vi monitorojmë gjitha këto rrugicat e sektorit. Deri tani njerëzit kanë dalë nga banesat e tyre, nuk kemi ndonjë raportim për dëme apo persona të dëmtuar. 10 minuta nga goditja e parë vjen një tjetër goditje e fortë. Përse filloi prapë? Përse filloi prapë? Po, po. Prapë më, po, filloi. Dite në rrugë, dite në rrugë. Një efektivi i policisë rrugore ishte duke vendosur një masë administrative në momentet kur bie tërmeti. Alfa apo Alfa? Ishim duke patrulluar në rrugën Mohamed Gjollesha dhe futemi në kryqëzimin e Mysrim Shqyrit. Momentalisht, në kryqëzim ndodhen dy lokale, gjë e parë që vërejtëm, pam lëvizjen e çrregullt njerëzve nga dy anët e lokaleve. Dhe si punojës policie, mendja na shkon për një, mund të ketë ndodhur një vepër penale. Pasi kemi ndaluar mjetin, morëm vesh që po bindet tërmet nga njerëzit. Njerëzit ishin shumë të shqetësuar. Deri në këto momente, telefonatat në sallën operative janë vetëm për dëme materiale. Por papritur vjen një telefonat se një grup turistësh brenda tek Muzeu Kombëtar janë plagosur pas lëkundjeve të tërmetit. Policia e shtetit Tiranës, më t'ndihmojmë. Të lutem te Muzeu Kombëtar nga tërmeti ka godit çatuja atje dhe janë gjithë ato të plagosur. Po çudi ambulancë, çfarë bën? Te Muzeu Kombëtar. Muzeu Kombëtar, mëna Muzeu Kombëtar. Mirë, dakord, faleminderit. Një shërbim shkon me urgjencë në vend ngjarje. Eklipsi 22-shi. Por tek Muzeu Kombëtar fatmirësisht u konstatua vetëm një zonjë lënduar, e cila është rrëzuar dhe jo një grup turistësh, siç thoshte telefonata. Asaj jepet ndihma e parë nga efektivët. Ishim në rrugën e Durrësit, në moment morën njoftim nga salla operative së tek Muzeu Kombëtar. Një grup turistësh kishte nevojë për ndihmë. Konstatuam një vajzë që ishte e shtrirë në tokë, nuk ndjehej mirë nga ana shëndetësore.
kishtet e vjela. Në atë moment me një herë thirëm salën operative që të nafronde një ambulancë, ku gjatë pritjes ambulancës i dhanë ndihmën e parë shtetasës në fjalë, dhe në momentin që erdhi ambulanca e mori vajzën dhe ne shoqëruam deri tek urgjenca e spitalit Nën Tereza së bashku me automjetin e policisë. Ekipsi ishte dyshi. Erdhe ambulanta me tak 403 për rati hëna. Nuk ka familjarë, pikë dhe ambulanta dhe policinë dhe të ekspitali. Tjetër të kryeqytetit e komuna e Parisit, një qytetar ka mbetur i bllokuar brenda në ashensor, ndërsa dyert e tij nuk hapeshin për shkak të lëkundjeve të forta nga tërmeti. Vazhduam duke evidentuar dëmet për njerëz ose për banesa që janë të rrezikshme. Në sallë operative na erdhi njoftimi që një person mbas valës 2 të tërmetit ka ngelur brenda në ashensorin e një pallati. Kaluam me një herë atje dhe hypëm sipër deri ke pjesa e ashensorit ku kishte ngelur ai, provuam mos e hapshim me mjete rrethanore derën, por nuk e hapëm në kohë që njoftuam dhe zjarfiksin të vinte. Erdhi ekipi i zjarfikses që bëri të mundur hapjen e derës dhe personi doli pa probleme jashtë, nuk kishte as dëmtime as gjëra të tjera. Orët e para pas goditjes së fortë kaluan dhe paniku qytetarëve që qëndronin jashtë banesave të tyre duket se u ul disi, ndërsa tani për efektivët nis puna për konstatimin dhe evidentimin e çdo dëmtimi. Në momentin pas panikut, pas e u situata u qetësua paksa, filluam menjëherë të shikonim dëmet e para dhe ato që mund të ishin më emergjentet. Kjo banesa e kujtës kjo? Kjo? Këte futës lartë të lokali? Këtë zami masë, dhe këta... Nuk ka në robë, në dherë, kjo është ideja. Këtu ka flet një, këtu ka flet dy, këtu ka flet ka flet. Mes objekteve të dëmtuara më shumë është dhe fakulteti gjeologjik.
Ndonë se kishte ende banor të friksuar që kaluan natën në ambjendet e jashtme dhe nuk u rikthyen në banesat e tyre, efektivët e policis asistuan duke u qëndruar pranë. Një ngjarje e tillë na tregoi se çdo gjë mund të ndodhë në një moment të papritur, ndërsa duhet të njohim më mirë si të veprojmë në raste të tilla. Instinkti i panikut na bëri të dalim jashtë nxitim thi, por duke rrezikuar kështu akoma më shumë nga objektet që mund të binin nga lart. Paniku nuk duhet të fitojë mbi logjikën. Një ditë pas tërmetit, një lajm i rrem ka paralajmëruar nëpërmjet mediave sociale se në orën 23:30 një lëkundje shumë e fuqishme do godiste vendin. Tërmetet nuk parashikohen, edhe ai lajm ishte totalisht fals. Por qindra mijëra njerëz kanë mbushur rrugët e Shqipërisë duke krijuar skena të frikshme. Policia tentoi ta menaxhonte këtë situatë emergjente dhe totalisht të paparashikuar. Vetëm disa orë më vonë, më në fund situata kaotike është kthyer në normalitet. Kur asnjë se di tërmetin, kush ta di? Ku parashikohet tërmeti? Jo, është.